Megjithë zemër uroj, me lot në sy kryeministri Rama bën shkrimin prekës. Elio është voglushi që lindi 13 ditë më parë, por me një problem të rallë në zemër. Prindrit e tij kishin 12 vite që prisnin të bëheshin me fëmijë. Voglushi ka një diagnozë të rallë që trajtohet në pak spitale të specializuara në Europë. Kryeministri Edi Rama shkruan në profilin e tij që stafi i tij ka qenë aty që në ditën e parë që lindi dhe tani bebi është transportuar në një spital në Itali ku po merr ndihmën e duhur. Me gjithë zemër, uroj që zemra e vogël të shpëtojë nga rreziku i madh që i kanoset dhe Elio të jetë për shumë e shumë vite burim gëzimi për mamin dhe babin, shkruan Rama.